Shkemi shok të Ship Gaming, unë jam Graniti, el sot jena këthi me video në rollo, sot kina me lu për herë të por American Truck Simulator, ose simulatori i kamionav Amerikan. Kjo krejt si kur për ime me gro kamionit, du të mi respektu regullat, du të krejtë, du na me transportu sene prej një venin venin tjetër. Tash kina me ime ble një kamion, me qitë sa i kumbo plët por edhe kumë qitë vetën level të nolt, mu me ble gjithë shka, që shto përshkojna, kina me ble matë mirin. Edhe ma i shtrejti që shkjo ma i miri këtë. Të këshyrim që ako me në gjitha në i sen 34 ma të mirat dhe që i paska. Që pja qesim senet ma të shtrejta. Confirm. Veç pak e prej ka gabim se so u dofta dhe tjera me i tis. Cëla të ma e shtrejta ako me mërë. Si e këmë bo vetën që këshyrë në këto onë është 99 milioni këmë qitë vetit. Kështu që për pore më sva në këni, bleni që adani. Që pja ndronë avë, vaj që farë në gjyre, farë seni furta. Që kja e mirë, plët pas ka të mira. Që to krejtë për më pëlqenë, shumë i të të mira kanë. Që to pja lo, definitivisht. Pre që to me Amerikë? Okej, që to pe lo. Ta shë dhe në gjyre në krejtë për më isha me ndryshu, të bëjtë koqë. Ta është gjyra dyta, a që ka, jo. Nëjse, s'ka lidhje, që kja supera. Ina këto qakja aksesoris nuk pas ka kërgjo. Që është ok desëm, ta është veç këna me hi confirm. I blejtë të mësanet, stock offer. Për qëjës që pa morëm. Thank you, për në dhëtë fanë deri që e bleve, ta është këna bo kamion, ta është. Deri së tash i kom lukë krejt lojat me kamionat të huj. I krysha dhe më thonë të shërbime. Tash i kry me kamion temin. Që ku e kam garosh në tem. Muzikën për nini i kom qitë të kongë shota dhe që të shqiptore me ingu në radio atë në kamion. Edhe kina munis të rrugës. Që është tash veç pak. Hera por që po blej kamion temin. Që për qenë kjo loj, ka zani i bëja dhe tjera, mu për më për qenë shumë për me lu se shumë këtë cikur për i me. Që këshërë në që shkanë. A më du të me respektu reglat, me sa ma farë me krejtë. Okej. Po dhe të garosh dhe ndishka me menagju. Quick travel. A që kjo Daily Profit. Deri shtash ka kum të i hub 632 dolar qdo dit. Se s'kena fitu as një pore. Që kjo ja mëne këto. Okej. Tash që bojna hina me gjithë në emision. Për misione hina qëto. Që hina me temen. Okej, po dofka me bleni kësa dishka me transport. Jo, sene që këna me transportu. Që po hi një që zgot pak si ma shumë. Që e me shto këna me transportu me që në i ven. Po shkojnë atash. Tash ja u qesë edhe kamera tjera, më një mi po. O shit, hina keq. Të sa ven e që. Zdi pse me nuf ta që është të. Veni për me dollë e qik nej, që kjo kamera për i nolëtje, prej e të mirë. Kamionin e kina bo fartë fortë. Qërën me jarë pikroj si kur ngoto. Spi respektaj regullat. Pe që s'kit kamerën për i mrenshme se ma e letë me gro. Muzika po besaj pjo pëlqen, shota. Nëjse shkja një tjetër veç ma heret ke shota. O, e rruka. A theva që to. Me hinë sa ma fort kush me erëm të nëjë 2-300 euro, a që kështë. Që ta kina me respektu regullat, që jo që sot dhe kamera tjera, koplet, që për shambull që to më pilqen. Veç të thoj në kolla tjera që ta shvesht tje prej. Që kja si nga to, aja kamera e mirë që jo që s'ka herë. Që kja prej kësoj a ubës që i thëjnë anë.
Që në samafori i koqë, opa, ju m'hi kesh, u duf me dollë ka qaja ona tjetër. Se që kina me shku në të mojtë, që këtë të ona e djathë mëni me po mopin, edhe ku kina me shku. Tash për juve që ju s'jeni fatë shofera, s'ma mërmenja, për gjithësi të vagë lini. Kur të me kalu në të mojtë, du të menaj qik nej. Pasun s'jam ku me di që farë shoferi. Kur vja puna të regullat e kam fjollin, se kështu kjerë t'i groj që 2-3 vjetë. A ma shumë, jo ma shumë, 4-5 jetë. Që e shok henëm, knej që policia o përpora. Që të muzikave që bëndëm bajat se vish dy i kum qitë. O, shet që em policia më dënun, këtë nuk e kam posë kënë këto se kështë të marrë me të mytë, se e në policia vish e lëshojnë alarmin edhe ty të registra një dënim, zdi apo të ato një 1.000 euro, zdi që shumë dënaj. 1.000 dolar, që është të inat mojt, masi është të lajt gjelë për ta, muzika e mirë ja nisi. Opa! O, shetë rruka. Unë e alo me menjet gëtos jam, po lujë si në gëtos, për respektaj regullat. Po ngullna. Që një Audi për mas, ko ka? Qëra Audia për mas? Edhe një kamion tjetër. Qëta shina të shku një edhe pak edhe e kopën 100 orëshin. Që është ashtë jena 100 orë fix. Jena dollë në autostrad. Këto më në migro, digo 90 orë që është po thëtë. Se janë milion pja u këthejnë kilometra. Që atë ku përshkru në 55, i bjenë një 90 km në orë. A mojnë në autoban është asë kopë për letë, si i grojnë në shpejtë. Unë me i arana. Autobana. Shkojna me kitë kamerën e mirë. O, shit, o, ngula. Pështë u vadi gjysh. Qaj shok me disë autoboni. Tu vëzit kamionin. Kitë kamerën se kam bo mirë, shtë atjo është. Që kështë në sens po vrej rrugën. A mo kja e mrenë shmi të shumë mirë, që edhe mrenë a kam bo super. Mira, po mbi qenë si loj. Me lu me regula, po të merë pa kuvish, shumë po bëtë interesant. Qëta është në kanë mejtë edhe kogja shumë kilometra të isat më rinat e veni. O loj te për e mirë, kështë të keci për i me. E luin shumë këta fermerat edhe përmënej këta që i grën kamiona. E luin shumë këtë loj, se ju një manë, o krejtë sigur për i me. Mona petë, që mu më dënun 1.000 dolarë. Se që i ku ngro shpejt kisha. Që kua policia penali shpicin. Qëta është jenë nërë ato së të tabela 55, unë jam 53, 2, 50. E kam këta dhe mundësin me po për shembol vish vet me shku kë 50 km në urë pa e preku një gjgozin me nëllë që është dhe kjerët për i me e kanë thirët cruise control. A mos po ma i kështë me i dëru fërtë. Pa ja mu shgatë shqiptarske me thy ligjet që policja atje nalë dhvish po këshyrë që ta që ku më kalu maksimumin njëm të igrom goti 120 në orë që është ok autobusi të shku për Kosovë po është e tapet më dënu më 500 euro po kuj pjani kam 99 milion euro që është të hina me morë benzin shok qërne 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 nalu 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 opa për pak e kalu që shok e mushëm benzin e qela ato të benzinit që të u mushë është tash ja për vrin ishtë në shpor rritët shumë mira e mushë a full që e njësëm tash kur pikin atë në në Milan s'pë ta një asë për dënime asan me konë mi posë dhe për i me që të re kësha bo një giveaway au kësha jep një 1 milion, a njën për juve. Ja i kësha do ka 1.000 euro së cëllët. Ka laj me thonë që shtojnë, që shtaj shpreja me gojë thë usa dush, veç për i me se banë. E ku mora The Forest, lojen që i gini lypë, po e bona një vedje dhe që është mudak e interesant. E bona atë filimin, ta e fshiva në shta e bëja pet, si lojë s'mu ka do këti që ka fërdi interesant. Në ashtaj që e se këshyri juve që shpjo pëlqen.
Starshock e na të shku 150 km ose ma shumë. Jo, si jena, qashtu 140-50. Nështë ta pak ma pak. Që unë jam ka i grojk nej ka so rruga eq, si me kënë gëto. E ndrojna pak kamerën. Që kjo kamerë e nojshit. Që shtë, që policia, opa, opa, opa. Ronë goti 200 nore atë. Policia veç qërshin. Qëta shina edhe fix 100 km larkë për i venit ku kina me shku. Amo nuk i bjen, këtu i bjen pak ma shkurt. Po thot edhe 1 ore edhe 30 minuta më rinë atë veni. A për i me i bjen dikon 6-7 minuta. Këtu po menaj në loj i bjen. Amo mire, kam bëhë këtë si për i me, ta më në më knojsh të lu. Transportu sene. Qështu ka edhe për leje, është një mikrokjerët, më mësu mikrokjerët, kush da me mërë leje në bë testing të hin, e më thënë, për shumë për shaja, për sene, a më në luj si këto okit, luj. Sma një vërt, stres për këtaj regula, hinë këthej se i roku njerëzit, që me qita i këmë bënë atë në në Milan, ku me ta një kër i kina atë në Milan, sta një për kërkanë. $1000 ma boni edhe një dënim që jam të shku shumë a shpejt sa që duhet. Këtu së asin Gjermani, këtu ku jetaj i gronë sot ki shef. Kër jenë autoban, sot që këke e rrëqa shgroj. Veç del nga trokën e shpejt, se jenë ka jërë tri trokë, ka jërë ma shumë, po zakonisht një është shpejt. Një për kamiona e ka dalë të konsiderot, edhe e mesi të masi të kalesh në i kanë që i do më nol, pak adin që të mësë me shku fërë shpejt, del që ato. Kusha pe i Gjermanis, pe juve e den këtë pun. E këto jena në Amerikë, ti shkon edhe për në Evropë që kjo loj. A më është pak ma e mëqme. Që ta e ku morë këto ma trenë, s'ko shumë që dollë. Që është të po këthaj e mirë. Mirë është e gjellë për ta, opa. Shtumë. Me apë luj si dhe to, për i dalë të se pas këmë e shku në tjallë. Që jam rejtëm, po dhe to 3 minuta që i bjen në 30 sekunda goti. Opa, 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 qënë të kushëm, po për nejësëm. Këtu ishë në somafura diqka pështjallët. Ndë këtë kina me shku me morë diqka. Edhe kur të e morëm, apet du të me qu. Nësë zga bëj. Që policia në po hina, për i respektojmë regullat që të. Shit, më dënu në apet $1000. Që qërë që i kam që të shumë porë, së ndë i tash isha i në kredit. Që tash dollëm kënej. Njëra ka shkanë. Që vetë sas këna më rivish, edhe njerë këna me i në ndjothë, edhe më rritëm. Që e ku që apetet më nolë, me dorës për nolë i se ke shpejt. Që bashkë të venë një nolë, ta më në nolë, u bëj gjelë për ta. Shumë sa ma forat pa lidhje ko. Po janë, si i sikë të në Gjermani janë mirë. Ose në Kosovski hetë, sa ma fora s'pi përmeni. O, e politit. Që api respektojmë regullat, që shia gja politës. Që të koka konë që të jo mika për meshtë, të të mësillë. Mo, për pak e rruga. E këmë bloku rrugën, që që të është, të qaja e gjelë për ta që u dollë. Ta shdo në dohet me morë që të ceni në më njësa petë. Opa. E prej komentar. Po, ta shë zhjellëm që apo dohet me morë, a zdi që shopuma. A që pe morë... Një pështë një dyjo, cëla në pagun ma shëmë. Pe morëm qëto që në pagun ma shëmë, në japë $7000. Unë përpore së përbaj këto, po përbaj mja u kazu juve. Dohet me shku njerë me ngarku ato që akina me morë që të farë. Së përdi cëllën me zjela që ato të rejtë që ke... Qështë ashe këshyllëm? Qëto 4 orë kina me mërë. Ta ashe qështë në kitë kamerën tjetër edhe e shenë një që shkapën. Qa ashtë? Qa aja?
Me kon gëta dhe i ta që kësha marrë, isha ik. A më këtu si për i me. Muj me bo dhe shumë a për i me, me pos një kësa voloni për kompjuter. Me morë ato dhe mi grota a mënë si për i me. Në shte e blej ato, a më jo... A për pak. Nuk e kam plan me blej, veç në shte a vejre se blej. Veç pak, veç pak. Qa është ka dole, qëtash jam mirë vishë dëna me shku për mas. Qëtash e prej ku të pëthat, ku të ja. Si jam të lu me gjistik. Qa e shok e mërëm, tash kina me qu, e ka gja larga i ven një koga. Sko lidit, vit ju tel një 22 minuta që i keni qef qërë në krejt. Tash qërë e zërë, nuk asin nga to vishem, po dhët me këshyra penzana, ato non... Në ndjallë që ato e keni pas qyren. Mëni me po qysh po hi për mas. He në me kalum. Ta shë qesë ma pet kamerën tjetër. Këtu s'kena nevoj munol. Qa po hi në shpejt. Ma jep, ma jep një dërnim $700 që ju m'hin t'huqen. Shnash. Merën si me dal vedje, ku i pjanin. Ashtë e kuqe po, e farfoti, ketë kuqe që lënë. E nolla dishysh. Pja bëj me cfirin. Mira. U qelë bëj gjelbërt. Qërë ta shina qëtë, opa. He nëm pa rokër kanë, se zogën është sa arti që ato e rokën a i kanë. Qëta shkina me i në djoth, nështë ta s'ko sa ma fërë. Nga s'ko sa ma farë. E silëm, e silëm, e silëm që ashtë. Opa. Tash, e kam shumë azar, se e kam edhe ato për mas. Aja nuk silët bashkë letë, sigur kamioni. Kjo, ketë ku që në aronë. Op, shtu më mira. Si penoli kamionin, po bote gjelbërt. Visa me ma hub gozin. Po më bëdoll që penoli nëse. Kuj pjani për një dënim. Po nejse. A pet e kuqe, o farfoti. Kur bote gjelbër, si t'nolla. Po e kalova. Për pak e kalova. Shka i pak për masa, shka s'në t'kshaj kërkosh. Hajde më reqele mo, bravo. Që kamera për mas, kamera për... Ora, kamera interesant. Dhe kamera tjera, kamera nalt. Qëta e kam boke, që duf me posë të to, se kështë së jetë cen. Qërë e sa ke që jëmë të igro, se jëmë ka rrinë vend. Në na pak mi respektu dhe regula. Vësëllë që ashtë. Që e kejtë rrugën e këmë zonë vetë. Shqiptarë mo. Të linë dë njëna mësë mi respektu regullat. Që ishtu ka me himu këthin të mëjtë. Si ilë nga o patë plotë. E ngreva dhe dërës nuk po krym punë e që. E bona leshë. Je kukuj. Benzina kam po pas nga krejtë full se që e musha ma herët. Qëtash jem shpejtësi 3, qaja 2-3 të kjo horta, pak ma nalë, të 4 qëtash ja, ka zëmë për shpejtësi. Tjera sene që jam i mjë kalzua të, qaja një po dhe që ka me soja, tjetra po dhe që është e mërkure ura 2.34, 99 milion dolar, të natë mirat. Edhe kjo po shkan mirë. A të peqet edhe 4 ore 36 minuta që im rrin, apo që shpesheni si sekund, apo i të 4 minuta, si bja ma shumë. Jo 4 minuta, apo një 5 a gjosh është. Që edhe dritat më ilëshej, për së përvrejkan. Së ditë shumë, që qëtash përvrejen. Pi blindaj ishte pja bëjt. Nalu, nalu. Nalu se t'kan rotë turshia. Shqiptarë të arthejn për i Kosovë të mushkerin turshi. Pa i po në kufe atë kurinolin. S'munën pa tërfi.
Ma japi edhe 1000 euro, 1000 dollar dënim. Ja ca ka më nol në autoban, s'nol në kor. A 5 dënim tjetër, 500 dollar. Se jam të shku kot mini 150 në orë. A këto po thet me i gro 90 në orë. Kuj pjanin mërë. Qëta është shpesher një grafika t'i ko gjatë mira, veç një probleme ko që ato senet që janë largi që jetë pak trouble. Në kejt i kom qënë maksimum, se kjo sena i farloj e zërshme për kompiter të emin, a mu apet që shpevrej një i qëtë pak trouble dhe sene largë. Fojnë e kanë këta që kanë bo lojen. Qaj kamioni me plet dru, gjithë shka muna me transportu, këso jere në kanë qëllu dhe farë studia që shme thonë kontinera të mdoj. Që me kjerë tjera s'moj me dollë që nga thoa mi amor kjerën. Trepi shkon. Kjo video garant ko me do një atë gjithësura që ashtë, po s'ko lidhje qes. Që ju pëlqen ka, po marrë benzina petop se kam. Që ju pëlqen ka zëni, o i ka pesë, unë po du me morë. Far idioti, ta shumë du na me prisht, o e rru ka për pak. A ki njët me i ko djoll. A t'ja preku pak. Ej, saj të lash. Qe shok e prekum i. Edhe prekum ta shenter 3, 4, 5, 6, 27, 67. U bon 113 dolar mura benzin. U stadon, stadon, ha. Oma si i kam qëtu në atë në Milan. S'pan kuna. Se me kon me lullojnë me regula. Mi pagu 100 dolar benzin ka që shumë për kiloja. Së s'ki pare i e fikan. Oh shit, far kamioni ma. Për pak e roka. Që Los Angeles, kjo krejt si në Amerikë, rrugë krejt si në Amerikë i kam bo. Nuk i kam bo bashkë krejt në loja, sigur atë për dhe pjesë të autobonave i kam bo krejt njejtë gati. Qatë jo u pëllat që di që është rëther ke Bakersfield, as di që është. Që edhe kjerët ishin krejt për i me kështë, jo si nga to që nuk janë për, është i nxash shumë Audi, po nuk thirë të Audi, këto e këshin bo has Audi ose nëjë tjetër firmë. Qëta është pëthat edhe 68 milje i bjen diko në 100 pa kilo, 110 kilometra. Amo i bjen shumë a pak se për i me, me me shku për i me dhe rafsh 2 orë bën do në 120 nërë. Aja pja dhe një dënim. Shnash, s'ki që a bën. Jo më kam e nej që ishë mi alon e emri kësoj vedi kur të qesë, mi alon në pra të bono. Me Arona. Oakland. Që është ik, pja bëj me cvirin. Kjo është interesant me luë online, për shumë hen me kamion, shenja një është tjerë e rruka njo. Më rruk njo një keqë, qëto kina mu silë shumë shumë qërne. Në Gjermëni kur dollë në autobanë, na bjen shpesh mu silë në përdo që të vena. Qësi që të opa, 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 du të ka dollë. Silë, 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 silë. Kini lup shumë video ma të gota, që ku e kene, kush kam rri diri që të ba... Kush kam rrit deri që t'pjes dhe videos që si ish me shkru unë kum rrit. Jo, shkru një diçka që keni më rrit, atën me posën para si ish që keni më rrit deri në fund videos. Po ma më mërmenja s'kan më rrit shumë veta deri në fund. Po në ejse të këshyru më tash. Tu, që akum bo t'u lua, si për ime, ma përpora e shakop kjerën për ime, isha shku që tash naj... Naj qëtet tjetër. Se këtu në loj. Qëta është edhe 18 minuta apo qëtë, po jo 18 për i me, po të këtu. I bjen, së pëti sa ma thonë. I bjen 14 sekunda, jo ma shumë. 12 minuta apo qëtë është. Nali, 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 nali. Për pak e rako. Ka gja shoferin boj së ta shtë për roko. Që ja u qesë pak i të kamerën tjetër. O, kur për qësë që ka merë për kënoj që i krejta. Pështum për pak.
Faina che c'è che non mi ridico te fondi, c'è un fondo sto in rughe, është ai veni, e loj na ki cenin, edhe e krim vidin. Shkojmë. Unë kom qeftu me driftirot, pak to e sene. Së më nesh bashkë mirë me driftirot, po pak me ish lajt do vena, ma e mora dhe një dënim për fund. Së reni unë me lujt mirë. Tash duna me gjithë do vena tjerë ku me blej kamiona dhe matë mirë, matë shtrejt, nështë ako ka 1 milion euro kamiona. 1 milion dolar nëjse. Që shu kështë do veni. Tash më vetë, thot, apo do në apë na parkojnë këto, a ju, në që se tha më në hajtë për parkoj, mi atë ma shumë pore, që këqërme. Më në adhëm ja bojus për parkoj, po më pi thëm për parkoj, që e prejkëm këto. Tash parkimin du të me bo që atje. Pret, ashtë. Po me konë këgja probleme, shtim dhe këtë. Ka herë, ku ka ndosë, ku mujtë me shti heq me parku, këtë cenin për mas. Prokolitin, asë përdi shme i thonë. Rimar kjo, komplet fjoll. O, shet, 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 shet. Ku a mëraj ven? Që t'ma hortëm, bre, që ma kam shej fortën për këti farë. Që ku a veni? Ko këna ngull kesh. Jo mi kesh. Krejt që ka ju mordë dhuna mu këthi për mazë. Po që ish mu këthy, shantë se s'ka me këthy këtë kam janë. Që këshër e bona ga ve me herën. Ajde. Që mëj është ishtë të qaj veni, e baj, që s'mëj veç me mbyll vetjen. Ajde. Tu hi, o, veç pak, për pora dhe na me shku. Ka për pora. Okej, ta shkojna për mas. A më veç drejt do na me shku. Jo, ta shisht të pak. Qaja. Pashif. Ku kur po merë hes ka jarë pa lidhe që shumë shka për shneva. Sela. Shanta s'ho me këthi ju ne. Na është ta qëtë që ma dan. Ajde, drejtau, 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 drejtau. Që e do të u drejtu pak. Tash me mujt me mojtu në drejt. Fa shoferit të po ka zona. Prit bra kona e rrugë shnejse. Nuk shkohet këto për përmas. Atje dhe të me kon një rrugë. Shuj se pështum, shuj se pështum. A, së më funksionaj e dhe u rëseq. Shkojna. Fakat pështum. Këte që s'ka mirë në mrençmit. Stip sa o guta ato së duf me hi. Shkojna kamerën për mas. Ku ka kamera e ven. U vesh ka këna i pa lidhja, i s'ka ka këto heq. Sëllë, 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 së sanë së përshate që s'ka mirën më rëna. Që e shu ku, a i shola s'du të me shti për mas. Që do të për mas, shlirë për mbyllë dhe vetën. Për përmas duhet të nej, se që më peshti që ishtë edhe në gjem që e kumë kry. Që e shok, hini kë e prej komentar, fa ndër që keni qërë vetën, mas arën me shru, kush kam rrit dhe një fund, shkru në koment, kush jo s'ka lidhjen, po që keni kalen i mirë.